E pa më dizhë Snake me magenta ridim, me tash bashkë me model Mirën është Endrita. Endrit, mirë se na e dha. Mirë, mirë që u takon për sëri. Qësh je? Mirë tyve. Jo e një lotë. Ka pak, shtë pun. Ka pak, po, videoklipin e kështë. Pa pun s'ko sen. A të pëlqaj? Super videoklipin. Këmë thonë që këmë e fru diçka shumë të mirë. Ti për nëjë, zëmë të. Irë dhe mësafire një herë, hajtë, prit, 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 që irë dhe bum, projekt. Në një fustan borë, diçka. Ta një masa asoj, ta është erda petë me një tjetë projekt, një këmish. Kujna kështë e morë atë këmish e modra? Bobit, nuk e vesh këmë modra. E ku e bune videoklipin, ku ke? Videoklipi u shgjiru në Katar. Në Katar? E pjesa me këmishu ka në nulqen të kaloja, pjesira e në ka në Katar. Kështë kënaq. A ke mirë? Pas ke marë pak në gjyrë. Apo du këta se... Po. Na është ta e mësute e po vitin gjithë pak ma. Po mirë, se spot ashtë në ku me nejt në dilë veç, ashtë të sonë kanë zonë. Vëtë sot ka ka për dilë, ashtë të gjatë gjirimeve. Po, me kënë e punove këngën me zemër, kah erdi dheja për këngën me zemër? Vola, zdi asë ka u konë ideja. Muzikën për muzikën u përkujdes Irken Syka, tekstin e ka shkru Petro Gjore. Edhe... Petro i pasa posa ti din me zemër. Po, shjo. A i kryesorin e ka pos. Edhe për videoklip... Për videoklipin u përkujdes Quadro Films. Kështë që ka dollë kërë gjatë i shka e mirë. Dhe kam përnu... Për sa ka të gjatë krejtë kërë ideja? Ideja... Vola, ideja u konë shumë për një herë ashtë. Oke, e bojna qëto, i kena jep idejat me një herë. Gjirimet kanë zgjatë për 2 ditë. Po, ka dollë diçka... Vesh 2 ditë i konë atë ja? A? Vesh 2 ditë i konë atë ja? Së mujta ma. Së mujta ma shumë e nejtë. Thashtë të krejna bile. Më fajtë për më dhamë kryta më nga me fashtë dhe njësër atë dojnë. Ola, nuk këmë lanë se ditën që du të me pësu sa ma shpesë të ashtë vera, diqka trej me pru, kështu që thashë. Në të plejnë anë njëherë punoj, ma ne e gjejkohen për me pushu. Aha, furi është ajo hajtë se ma shumë, këtë furi është në to. Do të mja një sash me tjetërën. Ku me tëmë, te ideja? Po, ideja e ka jep Apollone, në bashkone me mu pak, kina shkëm bëjt disa ide. A u ka një shtirë për me gjithë atë qëllës në suksesit? Vëlla, jo, se si janë shumë që lypi ashtë shumë, janë pak me thjeshtë, si janë kanë shumë e komplikume, po kështu që nga ka dollë një shkëm mirë. Ka dollë, nice. Po kështu përkraj jenë prej artistave tjerë, se së saj ki, se së ashtë e vështirë me posë një përkraj prej të artistave, tash që jenë me cene stro kështu. Vala, me thonë drejten, qëta është përshë pak ma shumë qëshë përshkëm puna, të e morë para që që është projekti jam i dytë. Po edhe jo bo pa shumë, kështu që do të mja gjitë pak krenin. Besoj që këm po shumë komentit mira ko marë për i shumë, këm po komentit ka posë për aty në negative, pëse diçka ma ekstra, po që am e bo, qështu. Erdhë konga me zamë. Po. Që sa e ka dollë? Kur dullë? Dje? Dje dullë? Dje ka dollë, dje. Kështë që është premierë të jo. Komenti ma interesant që këma pëjtë shpisë. Pëjtë shpisë për dhejtë. Pëjtë shpisë nalë bashkë të me nëjë. Se sigurisht në kona e komen kështë. Si gjithë mund më me po. Pse për që të flak ma, si që të shumë që këne. Po jo, ju ka pëllqy edhe aty. Ju ka pëllqy edhe aty në. E kështu vëlla, nëj komens. Për mu, në fillim të emisionit, javë në parë dhe ditë, do fëke më mrijet këtë shpia, kërekt, komplet. Bërë e tërë shumë në Nikon ma holë, qësh, hajde, më mrijet që këtë parë të revizor të kësirë qështë. Parë më këshërshin, unë e shësha në e forë, dishka ku me ditë, më pas të e shumë. E shumë. Atë më kësirë shumë serios. Në qirime jënë kanë aty, kështu që aty e kanë gjithë në sytë, disa e këni vrit të këshirë pak shpore a gojnë edhe ata. Edhe aty janë këtër shumë vizitor, shumë kinez ashtë të nalë, të bë hello, hello. A ki po asë shtirat pëngën, qështu kur ki njërës tjerë për atë? Më fillem shumë e këmë posë qëti, në ashtë apësë që më su shumë para kamerav, ashtë të nëshash me po një ojqikim, po që tash këmë fillu më mësu. Ashtë të pekëm ma të letë, edhe pedi që du të me kry punën temë. Tash për shemë me dollë ti në shesh edhe me kona e kamera, a e që thonë e vjërsh? Në ashtë ta, pa e me mëronë, se s'pon kujtohet atë pion që tash.
Po ndoshta e kisha thonë, mërë pëse jo. Se qenë, e kom su në klasë ti. Falja, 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 vjetës, po. A, e kisha, isha dojnë me këtë një kongë, në shesh, me gitarë, isha dojnë për qefje, veç... Pse jo? Pse jo, vëla. Vizgitarist, në doshme. Që hajdi te dhe po dole. Kur dush? Për organizoj në një. Kur dush? A, apë ndikin kongë në zemën, mas pari, për para se dhe vjoj mua betë në shku sheshme. Për ndikin kongë në ndritës me zemën, për mirë në më zapë të kongë prapë me zapë me mua e mirë në për ndritën. E pa me ndritën me zemër. Me zamër. Në së për të jak, shumë i omëll. Pa e ndirë shumë. Pak ma ndryshë, shumë dësysh e pjetë, shumë hëllqaj. Hëllqaj? Ata zonë shumë nice. Pisë qka e vrejt, ashtë si pak theksin si Shqipnis, e shumë interesant. Po, nëse kësha në dëzju për jetë parë, kësha nësë është Shqipnis, ashtë. Shumë i ma? A, zipëse, së shumë ma tani për shtypje. Amo, më pëlqen që shpollin Shqipni, kështu. Se përën i kongë bashkë për në ditë. Ja, unë si. Kompetenti që se kina plana. Para më në, është një një projekt nga Endrita dhe Edmira. He, Endrita, tash mas për... Enka të rojsh. Se dy. Spe ku të. Matematik, s'ma ha bashkë të kërë. Po dy e ja, enka të rojsh. Dhe na i dy shenat. A, i dy shenat, një një që ka i nuk. Që kemë të në gjësëm jetër. Po, dhe sans vina i dërshë. Hej, po, Elmir, Endrit. Jo, Elmir, ti të rësë qatë. Jo, hajtë, se po folë. Endrit, mas pëngës me zemë, ta shë ajo të punojnë projekte. Ajo të punu me nëjë projekt tjetër, se u lidha këtë njëje. Vala, kom pas që me shku në hapat sigurt, kështë që mos më gutë veç me qitë diçka. Po, ka me pas diçka të rejë. Kjo kanë veç me po tash vera, që shpepresin njerës, po ka me pas diçka. Duhë thotë, ka me pas projekte gjatë kësoj vera? Po, besoj që po, veç, atë e veç zotë i shumë, dy shumë e sen, kështu që po besoj që ka me pas diçka. Bashkë punëtorë, ta kemi ndru, apo do ju që ndrosh besnike punës? Si djetë, vëllë, apelojim sekret njerës, manej si... Si pëndroj diçka e di që më prishën pjanët, kështë që njëherë së pëmenojna. Ndrit, i ki 18 vjetë edhe besoj që vështë e ki kry shkollën e mes mësash, apo? Po, punoj, a ki pëllonet ashtë apo të më fokusu njerë ka muzika, ki planifiku alë asë që ka dhe më po? Me muzikë zdu më në altartë, masë i veç kom fillu, po dohet tash më registru në fakultet, ato dilemat, ku qyshtë, të da kështë më marrë dhe ma letë. Po, gjithë qysh fakultetin, gjithë qysh pas muzikën, së është që kom e lona, gjithë mund edhe atë. A mund është me ja dojë, se të je ku në shkollë, kërë e kështë prejkën të në të parë? Po, pëse që kom ja dojë, pëse jo me rritë, të në djetë, pëse të edhe vetë, kom e gjithë ku. Bravo. Në veshë fjukë qyshë. Të fullë për shkollë. Po, valojë. Sa? E tani në së vjetër dy që a kime bojnë. E ndirit falim diret shumë që e konsert. Falim diret shumë për juve. Ndirit. Po shpesej që këmarë prap. Jo, falim diret për juve. Po, më se zxajt është. Te falim diret e ndirit se... Jo, valoj, sta lokon. Te falim diret e dukri. Më sushti. Ta masane i falim diret. Ane, okej, falim diret për te që ke ardhë. Që ke gjithë kuhën më në WhatsApp, edhe të pra shumë sukses, e projektin tjetër, jo, shpresaj që dhe të vesh, po dhe të vesh. Kismet, këtë kome konë. Falemderit shumë prapë, po se të tujmë. Pa, sa falë shu e nërë, në në kjajsh. Po, e ta është te a me mua me... Unë në neutrojnë në këtë mes. Okej, falemderit shumë. Falemderit. Yes! Ta është më shumë e më shumë, alo, e ndikim për njërët e prapë më WhatsApp, sa sa falemderit. Falemderit. Falemderit.